Në të mbëdhjet vjeqarja nga Mitrovica, Kaltrina Ahmeti, njëra nga përfituese të programit të vetë punësimi 2016, tha se dëshira e saj gjithmonë ka qenë zgjerimi biznesit të saj, përkatësisht prodhimi i dorëzave. Qështë në mua shumë të re, e të mua të gjamat për muamit, dhe më thonë tash e ka marë një mendim që duhet më zgjeru edhe të te, pra ndaj edhe këma apliku në programin e vetë punësimit. Mendoj që shumë për shumë punë dhe për pushtim do t'ja arrijmë dhe të hapë shumë pika të produkteve dhe të shigjeve. Ministri i Punës dhe i Mirëqenies Sociale Arbana Brashi ka falendëruar për bashkëpunimin e shkëlqyeshëm UNDP-n dhe Qeverinë e Finlandës për krijimin e kushteve për mirëqenie më të mirë të qytetarëve. Kjo që ka pushojmë sot të ndosim një përpjekje për bashkë mes synimeve tona si ministri, fondeve tona publike, por gjithashtu dhe fondeve të qeverisë Finlandës për kancish ministrisë punëve të jashtë në Finlandës. Kryetari Mitrovicës Agim Batiri tha se institucionet nuk do të ndalen me kaq, duke bërë përpjekje që të gjejnë donatorë edhe në të ardhmen, në mënyrë që të ndihmohet bizneseve. Unë po mendoj se kjo do të jetë më të mirë se sa pse po shpresojmë se do të gjejnë donatorë në Suedin për të ndihmuar, sepse bizneset janë ata të cilët në vërtetë kanë më së shumti në rrugë. Sekretari në ambasadën e Finlandës në Kosovë u shprej lumtur që ndodhet sot në mesin e atyre që kanë përfituar nga këto grante. Ne do t'i ndihmojmë qeverisë e Kosovës dhe shoqërisë civile në Kosovë, sepse fatmirësisht kemi shumë njerëz të mirë të cilët janë mendje hapur që t'u jepet mundësia për një të ardhme më të mirë. Këto grante i takojnë ciklit të dy të programit për vetë punësim, me që rast 39 të papunësuar do të financohen me 3.000 deri në 5.000 euro për të themeluar bizneset e tyre të reja.